Nesër është prova e madhe, është dita e guximit, e revoltës, e zemrimit, e ngadhnimit qytetar mbi të keqen më të madhe që ka mbërthyer Shqipërinë, që ka pllakosur këtë vend nga ditët e zeza të diktaturës hoxhiste gjerë sot. Nesër qytetarët, populli opozitar i bën gjyqin kryehajdutit të këtij kombi, i bën gjyqin kryeministrit të lidhur kokë e këmbë me vrasës, bandit, trafikant, i bën gjyqin antishqiptarit më të zi të kohrave, ka përzar nga ky vend në 10 vite 1.100.000 shqiptar vetëm në hapësirën europiane, pa llogaritur hapësira të tjera. Nesër i bën gjyqin një armiku tegër të lirive të shqiptare të votës tyre. Njeriu që qëndron në pushtet, duke përdor çdo mjet të paligjshëm duke shkelmuar kushtetutën. Por nesër është dita e gjykimit të popullit shqiptar për një organizatë kriminale që se ka sot asnjë vend tjetër në Europë.